Letërsia për fëmijë dhe të rinj u kthye në qendër të vëmendjes për 3 ditë me radhë në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar. Organizatori i festivalit Petri Tymeri thekson se kjo letërsi dhe autorët që e lëvrojnë nuk duhet të konsiderohen si të dorës së dytë, pasi letërsia për fëmijë është shumë specifike dhe veçantë. Letërsia për fëmijë nuk është letërsi e kategorisë dytë. Letërsia për fëmijë është një letërsi e nivelit lart, madje është shumë e rëndësishme sepse ajo përgatit lexuesit për nesër. Po, sigurisht, dhe është si letërsia për të rritur, madje edhe pak më e vështirë, sepse duhet shkruar me gjuhë tjetër, si të shprehësh mendime, si të jesh interesant, si të rritësh lexuesin kështu më radh. Edhe mendoj që edhe ne edhe këtë kishim shumë kujdes në diskutimet tonë. Çdo komponent që ndikon në daljen e një libri u bë bashkë në këtë aktivitet me një qëllim të vetëm, që libri të bëhet më i prekshëm për lexuesit, thekson Ymeri. Çdo element i librit ishte i rëndësishëm dhe trajtu veçanërisht, që nga libri si tekst, autori, përkthyesi, ilustrimi, kopertina, marrëdhënia me shkollën, niveli i përkthimit, çfarë detyrash, si duhet të ecin, çfarë duhet të bëjnë, do thënë, kishte një larmi dhe me aktor kryesor, do thënë, specialist të fushave, por çdo gjë, objekt dhe subjekt i këtij aktiviteti tregtor ishte fëmia dhe të rinxënësit. Pra, promovimeve apo seminarëve apo workshopeve apo edhe bisedave spontane shkonin pikë këtu dhe të gjithë do thon thonin mendimin ton për të qenë sa më interesant për lexuesin, ta bënim atë pjesë të këtyre aktiviteteve. Ishte një provojë mirë për të gjithë, mendoj unë. Edhe ishte një provojë e gëzuar, sepse ishte vetëm për fëmijët dhe ata sillnin me vete gëzimin në aktivitet. Organizatori thot se e gëzon fakti impaktit që patën aktivitetet e shumta te lexuesi së nesërmes, si dhe pjesëmarrja në këtë aktivitet. Do thënë kemi pas një dyndje nga shkollat, mësuesit e tyre, do thënë një interesim i veçantë që i dha një gjallëri këtij aktiviteti sepse ky ishte qëllimi të kishim nxënësit aty. Do thënë mendoj që ne arritëm qëllimit, të gjithë pjesëmarrësit e vlerësuan këtë punë, të gjithë që ishin që marrën pjesë për aktivitete, në për seminare, në për workshope. Aty kishte larmin, qofse të gjithë vënë re, larmi me autor, me muzikant, që shoqëruan leximet, personalitetet kulturës. Ishte menduar mirë. Ishte menduar mirë dhe të gjithë mbetën të kënaqur dhe botuesit pjesëmarrës në ekspozitën e librit, se bëjmë një ekspozitë treditore për botimin për fëmijët të rinj. Rëndësishme është leximi, jo forma, sipas Ymerit, i cili vet preferon librin e letër dhe jo atë elektronik. Unë mendoj që këtë le të hecin gjithë rrugët së bashku, çdo rrugë që çon tek leximi është e mirë dhe duhet përkrahur. Nuk kemi asgjë kundër teknologjisë, unë për vetë tim jam i sigurt që këtë betejë e fiton gjithmonë libri i shkruar, libri i letër. Në këtë festival, për herë të parë pas 25 vitesh, u prezantuan edhe të dhënat mbi leximin e grup moshave 6 deri në 10 vjeç dhe 11 deri në 16 vjeç, ku përradha dhe romanet misterioze mbizotronin tek lexuesit në Shqipëri, Maqedoni dhe Itali. Ndërkohë që diferencat mes fëmijëve në zonat urbane dhe ato rurale ishin të ndjeshme. 80% e fëmijëve në qytet i interesonte libri, ndërkohë që në zonat jo urbane 30% shfaqnin interes për librin. Në përmbyllje të projektit lexuesi së ardhmes, mbështetur nga programi Creative Europe, do të realizohet edhe një ekspozitë me ilustrime si pjesë e rëndësishme e letërsisë për fëmijë. Pas 2 javësh ne do të bëjmë përsëri në vazhdim të këtij projekti një ekspozitë për ilustrimin dhe vizatimin në libra dhe letërsim për fëmijë dhe revistat për fëmijë që do të jetë një ekspozitë retrospektive 40-50 vjet më parë deri në ditët tona, si ka qenë ilustrimi nga emra të njohur apo edhe më pak të njohur të ilustrimeve të vizatimit të pikturës për fëmijë në kuadrin gjithmonë të librit. Ndërkohë që ky aktivitet u mbështet edhe nga Ministria e Arsimit dhe ajo e Kulturës.